Zyrtarët e mbështetur nga Moska në disa rajone të Ukrainës kanë njoftuar se do të zhvillojnë referendume për të bashkuar me Rusinë. Ukraina i cilëson referendumet për pjekje të rreme për të legjitimuar pushtimin e Rusisë. Presidenti Rus Vladimir Putin u ka bërë thirrje prodhuesve rus të pajisjeve ushtarake që të rrisin prodhimin dhe furnizimet e tyre për trupat ruse. Vendimi për referendum ka shkaktuar reagime. Krerët e shteteve perëndimore janë shprehur se nuk do t'i njohin rezultatet e referendumit. Rusia duhet të kuptoj se nuk mund të imponoj asnjë dëshirë me mjete ushtarake, qofshin ato edhe në mënyrë cinike me referendume të rreme në territoret e bombarduara e të pushtuara. Kancelari Gjerman Scholz etiketoi referendumet të rreme. Rusia duhet të tërheqë trupat e saj. Ukraina ka çdo të drejtë të mbrojë integritetin dhe sovranitetin e vendit dhe demokracinë e saj. Ne mbështesim Ukrainën dhe kjo është arsyeja pse është shumë e qartë se këto referendume të rreme nuk mund të pranohen, nuk mulohen nga e drejta ndërkombëtare dhe nga mirëkuptimet që ka gjetur komuniteti ndërkombëtar. E gjithë kjo është vetëm një përpjekje për agresion imperialist. Edhe shefi NATO-s i cilësoi ilegjitime referendumet. Referendumet false nuk kanë legitimitet dhe nuk ndryshojnë natyrën e luftës dhe agresionit të Rusisë kundër Ukrainës. Ky është një përshkallëzim i mëtejshëm në luftën e Putinit.